Mund ishin ndonjë befasi deri më tani këtu në këto grupet ku janë zhvilluar ka në dy ndeshje, ato e kemi vëmendjen momentalisht. Gjitha janë të Profa po thotë ja kemi qëllu, unë nuk po i bëj mend që kanë prit, unë kom prit Korea, unë kom prit Korea e Jugut që bën paraqitje më mirë me Meksikën. Kush nuk kemi bë. Por që edhe pres domethënë Korea e Jugut më ka pëlqy, sidomos në ndeshjen e parë më ka pëlqy jashtëzakonisht shumë. Po. Por që Meksika u tregu pak ma e fort. Japonia mirë e ka profa që me të vërtet janë tregu të jashtëzakonshëm, por unë i kom prit pak ma të mirë se mi patën livdu shumë dhe eksperta thanë ki me pa Japoni, Japoni, kur i këqyra. Ka qenë japoneza o shqiptarë ato eksperta? Japoneza o shqiptarë. Është një analizë, është një analizë e përgjithshme që Japonia ka me kon njëna prej befasive të mëdha. Po besoj që ajo pika që mur me Holandën e kallëzoj që mundet me lanë shej në këtë botëror, po realisht na deri tash kena po veç katër lojë shumë të forta, Francën me Senegalin, Angli, Kroaci.